Inshallah. Inshallah, as Allah is na don, as në këtë dujon, as në dujon. Amen, amen, që unë pëlkuna. Që dashni e ka vesh për televizion, Resul. Do me thonë vesh... Halo, s'ka fillu gjerim. Ajo, halo. Jo, mërë se me ka fillu gjerim. A vesh televiziona? Ja, ja, më sti hi në akse edhe një jetën e përdeqme. Shtu hakikat, po thonë. Mirë, këtu ishte tu aktru, edhe një jetën e përdeqme aktrona? Jo, një jetën e përdiqme aktronë në skenë, një jetën reale, për një ma është vetë vetja gjithmonë. Ja, ajë që se do në grunë, o, zotë. Jora, bi. Po t'jek në zemë, gjeneme, tani me e pas grunë të mirë që shto së kuronë, unë s'kam fajtë që du. Unë s'kam fajtë që du. Romeo, Julieta, dyqe. Kam pas një dy gra ma herat ato si kam do... Nej, se dytën bukur shumë. Amon, kjo... Une e treta i kom qilu. Do me thane, treta e vërtita. Ja, saks, ta hoq. Jo, ta mën puna nëse... Ta mën puna dhe nëse te treta, së është e vërtita. Ja, ja, saks. Alo, që përgjë. Qëta është jaka që jakëthan? Flutra, pëse s'po jakëthan edhe te? Dashnin, po menon. Unë jakëthej me vepra, jo me fjallë. Kështu që se kom shumë zakon mu shprejo, në jam qasi tipe. Veprat e kësana janë me milo qëto tesh, atë shkreta... Edhe mi argju pare. Edhe thot, bol jam të votu. Edhe mi argju pare, gjithë qyshë. Mund të matë mira i bëjone. U knaqën zojët. Alo, që të blefë në gjene. Unë qmeni. Zëtë në alu, parë zëtër. A dalim unë Albana të ikim për në verësht. A jena halon kodër të liberës. Po në liberën gjithmonë veç. Po ju pyca, ka mundësit në ikim për jelon veç vetëm. Jo, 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 jo. Vashdoni ju. Ja, vashdojmë në ma vojnë. Për besë dhe për mu ishte për fasire, sol. Se prita bashkë dherin qitë pikë. Sigur ishtë sot pipel qaj shumë. Simona, e mirë. Bukuroshe. Behri e gjenetit. A, zotë. Une jam e Simonin. Apo thua? Ja, unë jam e Simonin. Resul, apo po është ti me mu, ta është të bomi bile ekip. Qështë? Ka me bose. Për krahëm pak. Ti mu i nata të zotë. Po të bomi fort. Po të bomi bo fort. Ja, po se diskutasht. A, zotë. Mirë, knaci, një duar të rokit je merituar. Falim deri qëmë. Rëftimi në Libero nisi për mrekulli për ju. Mirë po, së pari ne i kemi përzjedhur një tri fotografi tua. Ja të shojmë se cilat janë ato momente që i keni përzjedhur dhe qëfar thonë për ju. E shojmë fotografin e parë. Kjo është fotografia kër jemi martu. Ani për këtë pjesë letë flasë Simone. Po, hajde Simone. Ti e që po shprej dashuri. Mësë mi kujtët ashtë momentet më të këshia, të bëllinë të më kujtët momentet më të këshia. O, zëtë. Ja, nëse qiftë nuk kina bon shumë dosëm, atër si simbol që me kujtu me mojtë menë që atë pjesën tonë kur... Kur ja kina njësë rrugës ferët, o konë që kjo, e kina zgedhë... Unë jam pak katunar në principe, jam le rritë një katun mes Gjakovës dhe Deqanit në Vosel, kjo është vesha, tesha që i ka flutra vesh janë të non steme, është vesh katunit Rofshit Dukajinit. Ndërso këtët mija që janë tesha komtare, për mënë janë standartet, besoj dhe të më konë, zakonshme, nuk dija ka ne dalim treva pi trevës, të moshkujt. Janë fakt kanë shumica e trevave dalime, po edhe të moshkujt? Ne kemi vështir me i dalu, sepse po vishem i kështu me... Ja, për të gratë, që apet pëllakboj ka gratënë, për të gratë për di që janë të trafshë të dukajinit se dalojnë, të është për shamon hona ju i Resul, ka tjera tesha të femra, po për bura nuk e kam di që dalojnë, në i zhonë garantë ata që i njojnë ma mirë. E këto janë konë dhe fotografi që i kina bomi, si kujtemi, i kina bomi dikun malet Karadakut, janë ka një shevci. Katoni familjes flutrës. Po, malet në Golak, konkretisht. A Golak, unë thash Karadak, fali. Që është që një e meqë, a përshet dashi. Që atë fund të ashtë mos më kujtoj se të ashtë në vishtë të lashë ndonë. Edhe është edhe Nisan që Simoni haroj me cikë, une këtu kom qenë në filimet e mija të shtatë zanis. Po që se kum ditë asone, mas e... Asone type. Asone. O, zëtë. Edhe ata prej doktorët e ka morë vesh se halos e kisha di. Edhe ti e konstatë zonë? Ja, pak, unë pak. Unë pak. Simptoma kam posë, dëshaj agresiviteti i kam posë, për ju shumë. Kojke, o emocionojke.
Apo jo, ngom resort po ngom. Ngom po bën për shtypje pse e ke gjetë bashkë të fytyrë që po më lëshë fotografi me çet fytyrë çështu. Ja po dukesh më zi çam i lodhën. Burrat nuk zgërdhënjen. Burrë që u burrë nuk zgërdhënjet, nuk çaraveshet. Do të më ne serioz. Atëherë edhe teshat kombëtore diçka shtopi në fakt na mësun ndaj Mitsokol, garant jam inspiruar për ndaj Mitsokol, për ndaj spudi kujna. Ti po ta nëherët figurat kombëtore, në tesha kombëtore, që shtohet ta nëherët nervoz, kam kujtuar se që shto dohet. Mu po ma ja për shtypjen që i ka Roadili edhe umrull, kështo. E kam një pytje për teshat e fluturës. A ma vështirë është me i vesh që toa me i desh? Se dy që shko gjatë dohet një farë? Për mi vesh, nuk e di për mi desh, ka të loshe. Ka të loshe? Mo zgardhihi, mu s'kjashtë një se për një me o të vetë. Se... O, zonë! Janë dy pështaloka, janë dy pështaloka, edhe janë me do toje, janë bukur të komplikume, a pas anejnë është këmisha, lidhë se marhama, këto, ja, ka shpën e me, ka shumë të lashe, mi desh. Këto, veç që po shi janë shumë komplikume, pa ato që shi janë e mazi. Nuk janë edhe shumë, nuk janë edhe shumë, në shtatë që ropa atë janë pak matë komplikume, se i kanë do farë lidhë sa bukur të gjota, kështu, për ndryshe kjo këmisha veç shko në altë dhe u kry. Ju këtë ranu sot kret. Këtë ranu sot kret, ta kësha disë kësha ardhë. Mirë, do me thonë, me këtë fotografi dhe me këtë mënyrë e komentoni ose e kujtoni martesën. Kur the martesë pak kemi bo dasëm, që shqip jenë me bo pak dasëm? Kemi bo fare. Do me thonë, qatë di që kemi vendos me kurorzu dashurin tonë me martesë, e kemi thirë vetëm rrethin shoqëror të ngushtë tonin. Kemi bërë diçka të thjeshtë, shumë solide, po vetëm me rini edhe me rrethin tonë shoqëror. Po kësi darës me të madhe, me muzike, me vetura, me se kemi na tradicionale, nuk kemi bërë. Edhe pse restoranën këra pas papore dhe muzikant këra pas punëzimi i thirë këngëtarët me qëtë e stradës më narë papore, po s'dyxon, pse se këna bësë? Performojmë shumë se Resul në përdosma. Na bojmë umarë shumë në përdosma. Kështu që në shtadhe që ajo pak na u ka bo tupo non stop, dashtë të me pas diqka pak matë veçanë. Kështë e kush me bo umarë me ju? Po. Dhe me thanë... Ja, po të shojnë. Jo, kam bo që atë natë e umarë me neve, baldo. Resul, po të shojnë. Kështu është e thertë, vjerë me këjtë familje aty, dhe masë mërme ka delë për jashtë atë shodë. Apove që shata, apove këta, adi më kishin qitë aty, jo së më kishin lullë mirë, jo muzika kështu, jo mishi kështu, atër mësë e thertë, për me të shodë, letë shodë, bëllë pishpiz vetës. Oke, kalim të këfotografia tjetër, si do qovë që ju jeni të martuar, s'ka lidhja a pak dasëm, a shumë dasëm, ju jeni të martuar. Edhe të martuar Simon Nallu, me me vitë të mirë. E valla, thuj që atë dush se që tu është rezultati. Po. Ti thuj që atë dush. O, zot. Djenja ma e mirë në botë. Kjo është dita parë kërë ka arë Simona njëtë. Simoni që atë e ka takimin e parë me ta. Edhe në këtë fotën këtu, ku e kom qitë, une e kom për herë të parë, kur kom dalë për i salës të operacionit, se e kom pas bukur shumë të komplikume shtatzanin edhe rastin e lindjes, e kom pas jetën e rezikume,